të nderuara zonja dhe zotrin, të nderuara media, falënderit mami që më ka fal kaq bukur. Bane, fillo. Shef, më falë. Jemi mbledhur këtu me urdhrin e shef shefkis. Një duart rokitje ju lutem. Falënderit shumë, Bane. Veç vazhdo se po ma kujton ku vendi kur pa të zgjella di vjetja. Kalle. Falënderit shef. Pra, sot do të bëjmë ceremoninë e ndrimit të kapelave ku shef Kis i dorëzohet kapela e qazimit. Ku djallë? Jo vetëm thet. A i kem ledhin busat që t'kum thonë në përpuntëri? Po, ma keti kum ledhe dhe i kum palu. Vetëm thet. Shef, e kemi thirë për mindru kapelat. Aha. Mirë, ullu që atje në fund dikun se pëmpengon prezenca jote pëmpengon, dikun ku së të shëheq. Haj, qëfke, haj! Gjatë luft është po dhumi të akum lëshu pa ash një qenë. Po veç vetë flenshën ka të parë. Mëre pa buksh, edhe kjep të kumë dho me hongë. Kjep e ria i hajshe për veti, dë vjetrat mi jetë shëmu. Për ditë mëre të kumë një të përzhi vod në altë kur, s'mi ka dhonë vod. Që mëre për enë, mëre enqë. Ajo motë këmë lutë, shefki, a do t'a bëj një omletë, se ishë në kone në shabatute. Shilët e u e ta shilët. Kjo e që po të thamë, me torë dhe aty, kur ta futi shpullë, cili me gjëthërot edhe zglobin pej veni ta qesë. Ullu! Kadal, kadal, kadal. Hajtë kja roni e ma përë se duvi me të pak hotër shifkës, e mos të më shenë aty. Hajtë ma përështë. Të fekë për ty shkën fjallë. Se? Ti shkën shimizha mash, aq që vjen veja ka dheja. A që mërë më së falë pali dhe në vesahe në mdimen, kjo i vera, vera. Ik për i ty. Qa ki, qa bone? Që po të në mullo? Hu, që? Up, së po të s***! Bi që kështë ta doj kujtë! Edhe bo bërë ma shojti. Me mu u mohë shëbija. Mu më ka shkatru jetën shëbija. Mu më ka shkatru familjen shërbija. Mu për më shkatën kajerën shëfkija. Ma mi, plema një një aki vëllë, kësa më një pishti. Qetësi në shtalë! Vazhdojmë pa humbur ko. Edhe pse hopëm pa ko, kuku, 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 kuku. Leta frojt shefi. E, ku, ku? O, më kam e të veç, bre. Që po këfina? Tani le të afrot edhe qazimi. Me urdhrin që më është dhën nga shefi dhe nga shteti Republikës së Kosovës, ju shpal burr e grua! Hej, hej, më djoll. Oh. Më falë se harova, shef. Më falë se harova. Ty shpalli shef, e ty punëtor me rang ne. Ndroni kapelat. Shef ke? Hmm. A i dojmë kapu qa që shtë, pët një ashe shef, bob, bab gjysh, të gjysh, nuk e ka hek kapu qen. Ti e din edhe bërk shërbisht, nuk e kom hek. Krejti di, kapu qen heke. Po të bej përsh të kake. He, palëndirë. Gu e ljumi boft. Ky ka poq kur bësh të boft. Qep, me. Veshe dije që ku hojen shkimja poft. Që shtu të thëjsh adhe unë e ty kur kapshet e ndera. Po e qite kotin e dytë shpis. E mere me tove, kur gjo nuk gje. Ane, shefke, ane. Bani! Qysh po dokra? Super, shef! Si zoj! Si zonjush kësha me thona! Mirë! Falënderit edhe juve të tjerëve për krahjen që ma keni dhonë. Shefi e ka një befasi për juve. Prej sot, i keni 3 ditë pushim. Qysh ma ti ditë pushim a disha punën e kje, më djollë? Qysh? A ti më shë punën e kina për të i? Kushtë ta ty që ki pëshem? Krejt punën ti ki me bon.
Biletash e tutje. Po s'dy punëtor kanë me punu. Qazimi, qaza. Bile me nja shko bën një senet gati, se kena me shku shpinë mërgjimtarit mjali. Shef, atë vibre dhe nëse këta diaspora bre qesin dorka e, dreka bre. A përdi, ne farë bakshiqe që të t'jem kapëm. Po ki qef ti me hangër myfte, pa? Po. Po ki qef atë qebopat. Po. Tova. Po. Speca në mazë me t'pik zëjtini. Ta, ta, ka po ki qef? Qe heq. As njën nuk keni me punu, heq. U kry, shef. U kry. Paloni kejt senat. Kapni mledhni krejt aletet. Ti qazim, e cma smeje. Vetëm pak, shef. Fëll. Sa du duft me dal rogat, bre? Përni me ha? Po, shef, edhe s'kemi ble hargjë. M'fall që po i lypi paret e mija. Qëta shënë shkoj foli me Lindën, edhe ja u kry kësmet punën në rroga. U kry, shef. Aj. Falënderit. Qazim, e cma smeje. U tritit po shep. Desohet. A o ljova dhe lindësh? Po, vola, shaf. T'ka shtin e kush më punu në skjela? Po, jo, vë, shaf. Po dhe këto punë që jenë me laptop, kështu të legjekshme t'lodhen. Me t'nime e kom që t'punë, që këto punë që ka e me trunë. Të rona si pun të kolit ishën, që sa hi në shë. Për, që api e vërë dhe lindështi? Për shë, relaxahu. Që dënë të bëjë dhe i masaj, për ti mirëm të komplekse këto dragodonit, ha? Up, që dhe i kafe të kumbru. Falim derit për kafe, shef. Ruju se valja. E, ku e qaza anime? Qa pa t'vyn, bre, qaza? Qa pa t'vyn? Po ju, bëshef, se kurgjë nuk po m'vyn, veç do shta me dit që shë ka përjetu. Ran. Ran e ka përjetu. T'po me ka qel. Veç kësi muzik me violina o kanë gën. Ja këra maru dhe gurit, qazim Kazanova. Ha, ha, më thet. O shtiri, bre, djall. Qa pa rasësh në derë? Detyra ju të rruj mickojat bëse las një më mhim rana. Qaq? Han e shen. Për djali mirë u boha, për të povalu Selimin. Servilin thuhet, bëshef, që një qënë herë të këmë kalzu. Pa dhe që ata se pa blidhët goja. Nejse, ngom, shef, se dhe ishtë ashtë kështu të prit ty. O, oh, për një me hap, se më i s'kalzeshe. Qysh, pse, së të këmë kalzu, se këmë menu që i shku në Perezaj, në kompanime në Shkrumallin. Qfar kompanije mëre? Qysh far kompanije, ke pas atje me shku me në Shkrum, masana e ke pas Maqedoni, me shku me mor kamionin, masana e ke pas me shku Skëndrami, mor blokat, masana e me shku me furnë natë. Kadal, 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 kadal! Oh, error, 404. Ke qëto puni ka kry qazimi vetë, ha? Krejt, valla. Ha, ha, më thetë. Dil jash djollë se jënë në zonë! Këmelu që shefi rrenë, silot ka pak shtu e përpuntëri, për rrenë. Jo, vëlla, plus i ki edhe 100 pun tjera, kime shku mi alu shpin ati Gjermanis. Po, po, po këto për Gjermanis, këto e di bilet du të munis me i herë. Qazem! Qazem! Këshora, kur të thiri nuk e shtikri. O, Qazem! Ha, anë thetë. Pu, dhe ze golfin, ki rrinë dzeje, qëtash për 5 minuta unë e vi. Hec! O, kënë ke. Hajde! Lindush po shkoj une, nesër me sabaj hypum kirit, une edhe ti edhe shkojmë i krymë qëto punë, a mërën vesh? Fal, shef, po kjo nuk o punë e jam, ja? Po mirë të nuk o punë e jodja, pa i më mnimu veç së herë, sa kum hypë në pozi, veç si herë, mos të nguci. Ani, okej, okay, veç herë a porë edhe fundit. U kryt, kry me ki. Hajtë bof mirë kapja. Falim dhe rët, shef. Hajtë. Ton. Ditën e mirë. Alo, jetë mësu bëndjë, ja? Jo, bre, te fekim të shku poezi. Hë, për e të bëgjë prasheri, bre. Të kënë ashtu?
për shejpin dhe, për kënd tjetër këmë shkru. Ja, ja, menova mos të e me lira, që shetojnë? Libre e tëpi ku merë vesh ti. Po, valohi, bëll mi të ka po qoza. Që sa e këna po shef qozen, kur bre njët nuk dite për një rësh mja kushtu, ta shsi e shefka, kishe për pitë spilona, për thuri vrauqe. Nuk jom t'u i bo gabimet që këmbo ma herët, të fik. A, do me ngu? Hajt, vala, se bashkë jom kërëzite. Okay. Shefi e mi dashur, shefi e mi dashur, sa shumë që të dua, se ti me të vërtet, je një prindi dytë për mua, më mësove të shkruaj, më mësove të ledzoj, vjersha të bukura, ta një recitoj. E mërë bëngje që më përmalove, pa kujtove klasën e pest. Që të fikë, që ka ndodhë? O, domla e raftë, asoj mësusës të mbërë, hereja e kolpë. Pse të fik fal? Po poezinë e jetës të mërës, së mbla me qudin fund. Pse? Pse? Kom të të marësi, edhe tash, adin, ditë e mësusit. Edhe tash, unë e vona atë vjeshën në gati, shkova tash pjarë që të janëtarëve të familjes, o, kërja ka njës nana. O, djali jem, tha menzis, po të presa më të njës për shkëll, tu që boba, në gjunë kalash, dvin, kusheret, akraboja, që o bo gjithë ke plëmë. Po, nesër fan histori të familjes tonë, që këtë tjef ka thako me pru 500 e parë. Dëllin, bërcëllën familja, unë isa 28 km ku pas shkollën largë. 28 km, ku po largë pas ke pas? O, tri herë mërë unë të isha dhe më rrisha në shkollë. Edhe nesa dhe në poshka isha shtë vojin në shkollë. Ase e ka qëndën, as jakrën e direkt e tabelja. Po, ma bëmësusja, e ke bo vjeqën gati, thash po, hajtha nesja, edhe janë isa. Nisa dhe motë, pe kësa po du me të ngu? Falemderit. Pina viski, o me Coca-Cola, po lunë valet, o vajzat belhola, me levizka, Armani dizelka, në katun tonin, kretjen bo kulerka, që të malan gjysë, që të malan gjysë, edhe më përja shtë edhe pe klase, më përja shtë edhe pe shkolle. O, të fek, jo prej klase, prej shkolle, po ty prej veni, prej qyteti, prej shteti, prej kret kontinentit, kësha shtu. Apo a? Hajde, hajde pra e bojnë a qëtër me shalice, në fakt vështi kime bojnë, hajde. Hajde thuri vorgje me shalices, hajde. A, shkja. Po, pse? Fash më shpo gabon. Une me gabua? A din që shefi është i pa gabushëm? E di. A din që shefi nuk gabon, kur, heq? E di. A din që shefin duesh me këqyr më mirë se nonën që këqyr të shpia? E di. Kush mi kam sumu këto sene? Une. Qa është? E të shko meri tash senet, kejt bujat që kina morë, se kjo është pje diasporës o t'jollë. E di që t'ku mni t'u fullë. E di që m'keni t'u fullë për që ta po t'thëmë, kujdes, mos ma bën aty në e fa shkandoli që shki mara këti. A je ka më ngën? Po. Se këtu vinë diaspora me pushu, pej stresi që ja u shkakton Evropa. Europa. Po veç kush e ka provu e din. Pse ke provu ti, a? Po qysh jam, a? I, sha gjemoni ka go, mu, sha popora, sha përmash, i linksh, e reqsh, e rikfersh. Ti e kështë i letje, komaral një me të krati. Fal, qef ke mashin, o ke din, fal. Qyronën është ta atje se kum provu. Veç këto. Um ka gro, njoni. Kështë një dhët herë mazi se Gjerman ma kam. Kush? A thu kush? E di, na i më boshi. Bravo! Ti, o që azem? Ti, ka 30 km o mështishe kjerin me tashty. Me muzik? Vesh ma ke pohojen? Qka ta kun pohojen? Qëre qysh tu ka bubi qipshi? Ti mo nuk i nevoj me shkun, fitnesh, bodybuilding, pilatesh. Qka këta? Gjimnashtik? O, hiq mu pej syve, hiq mu pej syve, zhduk mu mës të sha! Hec! Ne,
kema. Vendj? Ka keni vendos me shku këtë pushim, bre? Hit se di. Hira e pove që marë pushim mas 12 vjetë. Bile jam ka tutna mos pësmuna, apo ma nxed na i shpina. Nure den, mos u bo mos mirë njës, atë kujtojt ku na pa të dom pushim për Bajram. Po qëfar pushim është taj për Bajram, bre? Me jërë masilës Bajramit, krejt dhe në thirin pun. Po, mo kujtu të fik, që tu ma pa të lonë lugën. Diri vun na kena menu se Bajrami vogël është veç repriz. Po që tash po vinë ditë mira, tash ti kemi 3 ditë pushim. Hitë se di që ka me bo me gjithë këtë pushim. Ja se din të jola se kësmet për zotit, une, du mi për cilë dhe varë o fjetar që përdalin, du me ta zërvervu hotelin, matë shtrejtin, fushkën sëllë. Ja, une kom vendos me kry jurisprudencen. Ka thirë gjikota speciale, a? Të fik ju, bre, në fakultet kom e shku. Që në fakultet? Kushe ka po hojnë në fakultetin, bre? Kushe ka po hojnë? Hajde me mushku e na fush Kosovë. Ajde mre qëfar veni është. Po ti si ke po mre so kirët, so rethi. Po si ke po so fëntonat fush Kosovë. Ani mos si ke po që ashtë mirë me dollin kurz më shetit. Se për banesa, banesat janë gjitun qështë. Po thua... Po dhe? Ani bre shkojmë. Atë vibre dhe me ne, kur si më konë. Hajde bre, kur si e konë, hajde. Paske më konë. Hajde më konë. O biri nënës, po që e të bo këtu? Po me na i shefke. Po më kujtuat shaku me kun, e shka hekin këta. Po bre heka ti kanë vesh, pare kanë bollon. O në këgjë shka të pare o shefke. 15 vjetë që kun po nënën. Mollë jo me, kemi po thirat e kushosh. Qa me bon, shef? Qa zem? Fal. Kur sharaj? Kur sharaj? U ktheva për kushosh. Stuff. For floj. Aqar. Minush. Me e të më tuk. O, ku e kum po. O, gjo, ku. Kërke. Tuk, ka ma bëjke. Shajim. Pufëm që a gjem, jë mull, me puf, e kum puf. Sha me po, kër i kum qelë shyt, i rish. Që po thuaj? I mhav, mu ngullën katë të feja ngull. Pesh atërët më patu bëgjani. Shëm pa të thire dhe paradi, Pse për ati? Me lonë lojme, a dy farëgjani ku më pash. Jeta, qa mi ba? Paso më rëzit, qa zemajs, pa di. Bëhat mirë. Ho, pa me gjiptojt bëhat mirë, vesh kur këthejet në Kosovë, shifke. Qa në Kosovë për investojnë fart këta, ha? Fart e kësh në rejtë veni. Aja pe balkurë në tani ishë kësh në zërë. Me shtel, mod. Hu! Pronori po më do këtë? Po, zhjotë, jam avesh të falendaj. Prit vish pak se du të me full për qëmim, o djallë. Pa, nashma presh dhe shef keni qenë hetë ku më dhonë pa ujja dhe gullfin ta ku më dhonë. Pa, ndetë. Zduru është e. Shef është, halo. Ma shpore, ma shfall. Pika po du më të falenderu për kontributin dajneve. Po është ta? Që pash ke zhoni shumë mire me nëva që pushta. Nashi kompania, Shyla Grup, kena vendosh me t'je 15% zhbritje. O djoll, kushta dhe më t'ju këtë? Ti më t'vull, ma t'u, ama mobilin. Më shira mujt 15 metr. Allo diaspora. Po. Po. Ju. Jo, 5%, qysh jena morë vesh se... Mija pe kopin telefonin e po shkrujnë e po qujnë mesoshe e në mësutash. Po, a ki në Leipzige ti? Që bë një gollë 6 e kun po që atjetë mirë e ta qëj adresën, e ka të vësht t'i knina, mund ma bjene qysh? Po, ta shti këmë ta pu, po dëti. Pa, për një muje ki gati, me shtikira, me bëjlira, me obër, me kejt. Po, shfa, një muje më nuk mujna mja kry për një muje.
U odjo na dej për vitri pos shpin tonë e kem. Shemo, po anë ti shpi kem? A po flej doth. Qys. Pse po fol, djall? Shepoen. Shepoen. Pështyve, a? Pështyve. Ku me flejt këta shkur këthejet këtu? Ku me flejt? Në të flen hotel? Qa bot me ashtu një javë, dy javë? Kam pare këta vlo? Dësh me posh, dy gjisht, ta ftyrë, shef ke, mo e do të më tonë, mo e do të më tonë. Shpetemi ma, e shilo në për e tila. O, ty zemrën e modhe kështu sa dush, a? E kam. A dina ato tri shpijat atje poshtë mërgjimtarve që i kem. Edhe ata shpite ti komitim. Kejti ma, për kejt konven, për kejt konven, që ti nuk bona, që ma ke shtrejë lumin? Da kom shtrejë zulumin, se kur syt nuk më kilo mi qilë gjithë qizme që të qok ma ke moj. Po më kanë shtimër e beshëm, nuk ta ku më bo me shëllim. Po, a? Edhe mu po më shtim, po thujnë kur syt më se le mi qilë. Kur hojrin shkim ja po? Adjo, leti aja shë hojrin as ja shë, kalëzëm ti mu. Qka më tha sekretaresha që ja kinis mu silë ka sekretaresha aty poj? Nuk shilë në one, ato shilë në dhe meje, te e dhe fatë mje. Hej, nga që po thëmë, lëhë për moshkëll. Me të po, a ne pori të musilë, kom e durë t'ik pësë. Shefke. Asë një zonë. A jam tha që dhe të shpia e kini zmi shku t'ju silë në përëbër me shilte. Ma shpëm gatën me vetën. Une po të dukem lëhë përra? Jo, po... Jo, po, po, jo, qka? Shko me rëngjyrën edhe aletet, ecë. Shiku mollë në e ke moti. Drejtori, shefi, mi morë, aletet, ku ke poti kështu? Ja, shku më po, vëlla. Kjo është përgjegjësia jotja, është detyre jotja, ecë shko merri se jena vonë. Vesh me shku dhejmë për në të imi, mamë. Në ku menu shi ke moti? Asë bozën. Asë bozën. E po shumë mirë? Qysh mi ali njerit shpinë tash? Zdi, ja. E pa mëse zdim ti, që e dione. Dy shpi ma poshtë, e kia tjaroni një mon dy ljopë. Shkën jam je ljopë, merë tomnin a keqë shpi një ljë. A më rëndesh? A? Po. Kështë nuk ne? Etë sa nuk karo drita. Edhe unë po shkojmë punë të ri, kur të më vjen atje, mi rëndesh për këtë problem që e ke shkaktu. Anë. Ditën e mi! Ditën e mi! O, t'kesh më të rofar tullën këj, o, pikotit pesht, e më të do këjt, që bështën, që aaa, që gjem, që i ke bo vetës, që i ke bo vetës. Qështu, ta me shëtia për shtetin, ta shkin fëtë.